Kosova ka pasur progres të kufizuar në reformat e lidhura me Bashkimin Evropian, kryesisht për shkak të situatës jo stabile politike, si dhe nevojës për përballje me pandeminë. Kështu thuhet në raportin mbi të arriturat e shtetit publikuar nga Komisioni Evropian. Po ashtu në raport thuhet se gjyqësori vazhdon të jetë i ndjeshëm ndaj ndikimit të panevojshëm politik, ndërsa jepen vërejtje serioze për punën e parlamentit. Komisioni Evropian vlerëson se në Kosovë në vitin që shkoi ka dominuar, si që thuhet, situatë jo stabile politike, si pasojë zgjedhjeve të jashtëzakonshme dhe ndërimeve të qeverisë, përfshirë këtu edhe përballjen me pandeminë. Në raportin vjetor mbi të arriturat e shtetit, Komisioni Evropian ka gjetur vërejtje serioze në punën e Parlamentit të Kosovës, sepse thuhet që ky institucion nuk e ka përmirësuar performancën e përgjithshme. Për parime të vogla dhe të kufizuara, Komisioni Evropiani ka gjetur tek reformat e administratës publike dhe sistemet gjyqësor. Gjyqësori, sipas të gjeturave të raportit, vazhdon të jetë i ndjeshëm ndaj ndikimit të panevojshëm politik. Vërejtje të veçanta raporti nënvizon tek lufta dhe kundër krimit të organizuar dhe korupcionit, sidomos në rastet të nivelit të lartë. Megjithatë, në dokument përmendet se autoritetet vendore kanë kryer disa aksione në këtë drejtim. Në kapitullin që i referohet bashkëpunimit rajonal, përmendet heqja e taksës dhe masave të reciprocitetit që mundësoj vazhdimin e dialogut mbi normalizimin e raporteve me Serbinë. Marveshja gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht obliguese, si pas cilësimit në dokument, është urgjente dhe e domosdoshme, si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë, në rrugëtimin evropian të këtyre vendeve. Sa i përket për afrimit me standardet evropiane, thuhet se Kosova ka shënuar pak përparim në fushën e taksimit, lëvizjes së mallrave, shërbimeve dhe kapitalit, si dhe në shërbimet financiare, prokurimin publik, konkurencën dhe energjinë. Mirë po, në raport konkludohet se asnjë përparim nuk ka pasur në Kosovë në fushën e arsimit dhe thuhet se cilësia e arsimit duhet të përmirësohet në mënyrë.